شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. Prepare dhe veçen kriju në kone sotit pasimi i haxalarëve qorasi. Sa që ka mundësi me ndryshu një hoq, dhe me kalimin e kohës njerëzit e ndjekin atë hoq. Thënë, a, filan hoqa 20 vjetë të konë burg, dhe ndjekim në ata. Jo, vlezër, nuk ndjekit asë njani prej njerëzve. La ta'at li makhluk fi ma'siyat al-khaliq. Nuk ndajohet krijesa nëse e bën kundërshtimin ndaj krijuesit ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk u zëm besimtari. Kto janë perd të vëllezër. Dhe sahabët nuk i kanë pas asnjë. Dhe sahabët e Muhamedit sasa nuk i kanë pas. Muslimanët e mirë nuk i kanë pas kur. Prandaj duhet njëra për gjithmonë me ndjek sistemin e Allahut me të cilin ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me të cilin ka ardhur sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke i larguar sistemin e emitimit. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي